بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلندريم متسين شير تايتاقون الله جل شانه أتر فلندريم ذاتم جاين ديهم من رطالك الكون فلندريم الله جل شانه أشتو سيش عينا كامسو تا فلندريم i dërgojmë selavata ati i si dhe ka thonë se selavatët për mua janë ndërmjetësim për ju. Muhammedit alayhi salatu wa salam, familjes të ti, shokëve të ti dhe të gjithë atyre të cilët e ndjekin rrugën e ti dhe në ditën e gjykimit. Na vazhdojmë me karavanin e ligjëratave me të njëjtin titull, me një ndryshim shumë të vogël dhe gjithmonë pika kryesore është besimtari. Na të shkojmë dhe të gjerojmë gjithmonë duke ju referu besimtari. Duke referu në ato metoda, në ato mënira, ashtu si që Allah dhe Leshan në ka përshujtë Kur'an, dhe ashtu si që ka paracit për nga mberi a.s. në hadithë. Të gjitha ta tipare, ndoshta kreta ta tipare njeri ju nuk mujtë të mi pas pjesë dvejtëm. Se gjithë herë për një tipar është marë dikush shembul, për një tipar tjetër është marë dikush shembul, dhe kjo jetë na jep një argument se jo kretë njerëzit i kanë pas kreta ta mrejna me dhejte. Por ama, përderi sa është përmend, besimtari është kështu. Besimtari është kështu, do me thonë kreta ta tipare janë të besimtarit. Allah dhe Leshanu dëshiron me e po besimtari në atë mënirë. Sot na dhe paracitemi me një hadin, të cilë është shumë interesant. Pejgamberi a.s. në një mëgjlis dhe vetin i kam bled kokat e sahabëve. Keni parasysh? Omerin, Ebu Bekrin, Othmanin, radiallahu anhu, Abu Dharr el-Gifariun radiallahu anhu, dhe disa prej sahabive të mdhej, po ka qenë dikush edhe prej ma të vjetrive, prej ma fëmijëve, do me thonë Abdullah ibn Omeri. Dhe është shumë interesant sa Abdullah ibn Omeri e transmeton hadithin. Pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thonë, besimtari është sikur palma. E bukra është, do me thonë, tubimin shpirtëror, sikur ki tubimi jonë, ndërsa ato nuk kanë pas mund që karike, janë në përshirë, ose hausën, ose ashtu që kanë pas, dhe bukuria e kretë tubimi shpirtëror, se pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thonë, se me lajke qarkullojë, do me thonë, në përdojë, dhe ndalën ku ka tubime shpirtërore. Dhe dini hadithi që është i gjatë, do me thonë, bivlerë, rëndësi, dhe bukurin të cilën e ka tubimi shpirtëror, nga se Allah është i knaqër. Që është i knaqër? Sa ti përmendet Allah Zëleshanu. Çdo një vepër e cila bëhet, ndoshta nuk përmendet çdo një orë, çdo një sekondë Allahu Xhaleshan, por çdo diçka që bëhet për të mirën që fjala Allahu Xhaleshan më është përpara, çoft aspekti diturisë, çoft aspekti ekonomik, çoft ajo shtarak, çoft politik ose kuta tim në shumë sfera tjera, mirëpo sa herë qëllimi është që besimi ose Islami me qenë ai i cili njerëzit do të referohen. Pejgamberi alayhis salam pasi e thatë hadithin dhe i pyti besimtarët, tha, kush është ajo pema? Tha, është një pema, besimtarë është shembulli i një pemas të cilës nuk i bie gjethet. Tha, kush është ajo pema? Dhe ato fillun me mendu dhe fillun me i përmend pema, drunjt, do me thonën, shka jetojnë në për shkretin, në për lugina, në për vendet ndryshme, kuptohet në gadishmën arabik. Se ajo stuhia me e fuqishme si pas atyre e kap ke gadishmën arabik. Nxehtësia e fuqishme, ose ndo njëherë në disa vende bëhesht edhe ftoq. Jo ndo një ftoq si kur të na, minus 20, ose si kur poli në veriut, minus 60, po shkoj kemi një ftoq diku ka 7-8 grad, edhe për ato ose 10 grad, dhe për ato ishte si kur nuk kanë minus 60. Mun kujtoj se, une kur kam shku për të parën herë një mend, dhe dimri, në kina dojë për namaz sabaj, dimri janë atë, dhe thonë kina dojë për namaz sabaj, të normal, vesh, në më kejtë. Dhe ti e shef ato vlezve tonë nga Jemeni, të cilë kur dalin, veç edhe jërgonin se ka thonë me veti, edhe qkojnë në gjami. Dhe dhe tja bitë gjami, a që ftoft ka kjeri, që s'ti zbësame të një ftoft. Por është ajo që Allah fuqiplot e ka kriju njeri një përshtat asaj klimës. Por ama kur bajti 14-15, a i hecke si që ke kur gjo, neve na umishin me, ka kuptonë. Se kjo është ajo bukuria dhe fuqia e krijimtari sa Allah fuqiplot. Abdullah ibn Omeri i shiqonte dhe në të njëjtën kohë i ndëgjonte sahabët, kur ata flisnin dhe përmendin drujtë e ndryshëm, dhe ti ju sillte krijesë ajo që se kjo është pema e burrit. Gjithmonë shkoi ke thosë, sa nuk i bin gjendën, ose shumë i reflektonte ajo pemë.
Dhe kur pejgamberi alayhi salatu wasalam ju tha sahabëve nuk janë këta pemë të cilët ju përmendni, po ajo është hurma. Pra, ajo është palma. Ajo është nakhle, ashtu siç edhe e ka emrin në gjuhën arabe. Dhe Abdullah ibn Omeri ju afru pejgamberit alayhi salatu wasalam sa i dërgon Allah tha e ditë ata po ndiqen marrë me krejt ato vetë mbledhje ta themunë. Edhe kjo është për besimin. Pejgamberi sa më ka thonë turpi është për besimin. E ka thonë një herë një besimtar për sahabive, i cili vllau në vetë ka pas shumë turp shumë. Për çfarë ka qenë gojë? Si e ka thonë një herë përpara e ka u krepo. Nic, ka thonë, ka thonë. Edhe ki ka filluar me i bërti, i ka thonë, o ti, vojë mëre, që le gojën, që të zonin dhe njere, me matë mënyrën e këshillimi që ajmë, këto ki i turpë shumë, po jo, edhe derin qatë dërejgje, pejgamberi alayhi salatu wasalam ka kërkun, ka kalu në qatë moment në advent dhe i ka thonë, o trupu, dhe me thonë, lejën, ka thonë se, ajo është nga besimi, pra turpi, është nga besimi, edhe aj i tejë për ti, është nga besimi, pra besimtari turpro, që e pësëm ka thonë, i lem të stehi, i fesë në amashit, nëse ti nuk turprohësh, edhe e ditë që 2 plus 2 bajnë 4, kujtonë se kërkur se di se viç ti e ditë dhe mo viç në kamri, une ka dalë, edhe do se ka rengë, ka kuptonë, di nëse e di, po ka dhe matë më dhejë, ka dhe njerës të cilët duke mi respektu, ose mi au respektu, thjesht vesh prezencën në një vend, janë matë vjetër, ose muhabetin ati duke me ndëgju, krasa sa që ndështë ati gjatë muhabetit të cilën e thotë aj, ti mund t'esh me pas shumë ma shumë informacion nëse aj. Fillon për shembull ndë një maj vjetër, i cili ndoshta nuk ka qasë dituri sa ketë ti që je student, dhe në fakt jenë proces studimi, dhe për çdo ditë mëson diçka të re, ose lexon diçka të re, ose e ke parasysh kur fillon dhe studion për një çështje, ti gjatë studimit ti mëson edhe shumë sejnë protokolla. Dhe kret ato janë kultura e përgjithshme. Dhe ai fillon me të kallzon një muhabet, edhe ti nga edukata e shef që deri diku se ka bërë ashtu, ama ti nga edukata ti e ndëgjon, s'ka problem. Pse Hasani dhe Husaini, radiallahu anhum, nipat e pejgamberit alayhis salam, kur e pan atë plagën që mirë ka abdes gabimisht, atë nuk shumë mi thonë, o ti, si të ditë me marrë abdes? Shka në kjo abdes? A ti me i kallzu, edhe a ju thoi ka i plagë i ose nipat e pejgamberit, sigur po dinë ma shumë se unë. Mirë po, ata, krasa saj që ishi nipat e pejgamberit, ta ata rezulton të edukata e mirë dhe sjellja, turpi, që mi respektu, anë ato pëse nuk e dinë, ti më stuj që e di se marrë për ata matë mdoj. Ti pëse se ti, pëse shumë nga zeshme, ma i bëllë i herë. Edhe Abdullah ibn Omeri këtë kishtë, ato i thanë, a banë në të ditë me marrë avdes, se si në të ditë kush po merë ma mirë, e ti në kontrolohë. Kure po ajta jo, ta jo mbi për mishë avdes, unë s'ka në të ditë. Unë e po mirë shë gabim, e ke parasysh, ato e dha një mesaj se si duhet të jetë i edukuari. Pra kjo, si duhet të jetë një element i besimtarit. Pse, pejgamberi alayhi salatu wassalam, pasi na në takimin e kalum, paraqitëm një sferë të cilësive të besimtarit, tu paraqitëm një hadith tjetër. Dhe ndalet një lu, besimtari, muslimani, thirrsi, ndalet dhe mendon. Pse, pejgamberi alayhi salam, me cilësu, krijesën më të mirë të Allahu dhe lëshanë, njëri. Nga krijesat më të mira, besimtari më i dashuri, me që shumë me një drumë. Se funi funit, drumë ajë. Ani pse e kurma? Se dhe ki qetëri shka e bdarda, drumë është. Se ka cilësu të bërë me të një kafë që i ka meni. Sko fiqira ma, e ka drumë në ajo. Po e ka cilësu me një penjë. Kushtë këtësia? A do të thotë se pejgamberi ka gabu këtu? S'ka gabu. A do të thotë se ja ka qëllu, si thonin sahabët, a i fliste shumë shkurt, por jipte shumë mesajshë. Djetarët islame kanë marrë këtë hadithin dhe e kanë komentu. Nuk e kanë komentu, në tesh po e paraqes pa dhejnë. Nuk pelu i rolin e një djetarët. I ka marrë të gashme, po e ja paraqes ju dhe të gashme. Palma është mbretresha e bimëve. E të dim kretë. Kështu të thojnë kretë ata të cilët e studiojnë këtë lëmin, pra të pejnëve ose që e pajnë në. Si nga funksionet dhe roli që kryjnë në pastrimin ajës, është me gata. Ashtu dhe për nga parashitja, ajo jeton gjatë, u reziston të rëshimeve klimatike gjatë vitët dhe prodhon frutat të shumëta dhe të pikruvës. E tim, jeton gjatë, e tim se palma jeton ma, shumë, ma gjatë se prej të mërë tjerë. I reziston klimat, balafaqohet me ndryshimin e klimave, ajo e parës, ajo është adina. Nëse del dili sejtë i rogë, ato shka janë më të gafë, ato manarë shka janë. Nëse qunë vetima, i rogë njerë ato manarë shka janë, nëse ti nuk e
nuk e kujdes me i vëndu ato sistemet të cilat janë për mbrojtje. Nëse Allah dhe shanë se ka bërë kader, me 100 sistemi mi pasë të titro, në kuptam për ta bëjë Allah dhe shanë kader. Por, gjithmon njeri ju duhet me i studiu shkaqet të sebebi. Besimtari është mbreti i krijesave mbitur. Njeri ju është krijesa më e mirë, apo? Njeri ju. Inna khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Na e krijuam njeriu në formën më të bukur, nuk thaa na e krijuam elefantin në formën më të bukur. Çta? As nuk thaa na e krijuam çenin në formën më të bukur, këtë ato na e krijuam, kjo është forma më e bukur. Në mesin e këtyre krijesave në formën më të bukur, pra që është njeriu, besimtari është mbreti i krijesave. Me besim, sa atë don Allahu dhe lëshan. Edhe për atë ka thonë se ai ka më shpëtuar, qad aflaha al-mu'minun. Kanë me shpëtu besimtarë. Si nga shkë, do me thonë, besimtarë i fuqeshëm, imani fuqeshëm, a nuk mund të bukon ignorantë. Se ignorantës e parë paracitet besim dhe mos besim. Ignorantës atjetër është i ditur dhe mos i ditur. A i të di dhe a i shka zdi. Nuk mundet me qenë besimtarë dhe me e pa një njeri që dim shumë dhe ki mos mu ullë me ndëgju. Nuk është asë njëherë me ndje madhë, me përdare ki bodika, e dhe bëhet më shumë. Ki ka problem me besimi. I thot diku shkizot njëja është shkencëtarë. A i janë një babën në tina. Qa argumente? Se një babën në tina, së është argumente jo? Janë një funë e dajtë, që shë kvalitë? Ky është dajtë. Se jam të thonë asë për dajelarët, asë për babën, asë për qikën e tezën, asë për kërkanë. Se jam të folin e për ato. Për ketë jam të folin. Do me thonë nuk beson në ata se diku shë mundet me ndryshu. Silë, dhe jo shkot të një dru tjetër. Edhe të shkon të më hodha që e ndarë, të bërë. Se a këndarë të mami, manaj, ose mundet me rogë nuri, hej, cuj, e qënë, Allah li te drejë dhe të qënë. A këptonë, dhe të shkon drejë dhe me mjetë që e ndarë dhe të. Pse për ujë ka vru. Dhe ndryshon gjërat, pra, besimtari nuk qikon në ketë mënyrë. A i qikon në ata të cilë dhe shetë dhe e ndje, dhe të njëtën ko, argumentet i flasën dhe shigjetat i drejtohën për të kaj. Nuk shon të ashona balë ka në kokë. Këtë është unë pika i ka dialog. A duhet të mi këshirë? Po, të shumë që të shumë ishë që këto. Por ama, a jam të argument me i thonë një njëri u ditër, a vese si babaj këtë ti. Nuk është argument, besimtarë këtë gabim nuk e ba. Tani, me krahësimin e parë, e kuptut, pse e krahësoj dhe përndjasoj i dërguarit i Zotit besimtarit me palmë. A mujtët pak veç me dalu, apo duhet me fillu pite e rajt me e shpiku. Një mesashe vogël, mrinja, po. Të dikush pak ma shumë, të dikush pak ma pak, pa e ka mrinj mesashe, ose të dikush anull, ato mrinj. E jo po ka të njerë, vjene, valja marjeti, dop njërës atë një, o, histori, po. Pamje tërhecë, shumë interesantë. Palma, ku se di që ishtë dhvonët, a interesant me e pa. E ke pa e që e për një drupë që ishtë i shtërë dhvonët. Palma, zbonët, lakot, njerëzit e shofën shumë buvë. E ke pa në plash, për shemë, e ke pa e shkonë anë shumë. Po ama, krek agencionë e turistika atë e marrë shemë, e vëndojnë si logo. Si do që të bëhet ka pamje të hecë se. Së kështu para qesin. Me gjithë bukurin ma gjepë se që e ka bukurin kështonë, levizjet e asajna, paracitja asajna, shtrembimi, si do që të rije, ajo ka pa mje tërhece, ajo i tërheshk njerëzit, biles kër e shofin ma qërenë, këtë shkojnë mu fotografu, që është absurd një drukë, këti drejtë mu shtremu. Paracetat bukurin e verë. E besimtarë. Shka mujtët besimtarë mu lidhë me qatë drunin e shtremit? Djetarë e këtë këshonë, ku shetisa të ndryshoj moda. Njëherë bon pantolët 47 për një poshë, këtë po, zvonarka, kur i kanë mojnë, 70, para 70 dhe mas 70 dhe. Edhe njëherë bon tash, trikhim gundër, kolonka, apo? Besimtarin është ajnë cili
në 1940 edhe 2016-2015, edhe në 2016 në Chinese, para qitër për një tjetë mode. A ti asë njëherë nuk i bje moda, kretë silën, harohën, përse rikë dhejnë dhe kjo, pas e prodhojnë diçka tjetë, përse rikë dhejnë dhe kjo. Besimtari është gjithmonë me paraqitjen e vetë modë, ku shërdisit veshë. Paraqitja ti është ajo cila reflekton dashurinë tek tjetri. E ke po veshët këtë me qëko qëta, dhe me tonë si me kapërcina për tejnë, u varë, diku, a kupton? Edhe ti dve ketë se, a jep njeri pare për tejnë qëko qëta? Edhe a i thot, a më thot, a disa shtrejnë këta pëgurë? E beson, e beson ti, se edhe ti ke po ato të shmime, edhe a i mendon se duket shumë mirë, apo, për një periud kohore, sa jo është modë. Mas 10 vjetë e kur i shetë ato për nëllë, dhe pa, unë i kam veshë që këto. I vetë veti, pi vetës veti vej bërdi. Besimtari, para 10 vjetë i ka veshë një parë ndonë, plus ishtë njëtë ati veshë mas 10 vjetë nuk i kalon modë, asë njëre, që ato janë, qaj është stili? Qaj është paracitja? Edhe në dëse në një herë, a i me ndryshon rrugën e të hecurit, a i përsëri është tërheqës dhe tjere. A dini pse? Besimtari është shembull. Pra ti dush me qenë shumë një kujdes e për ti e besimtari. Ti kur dash për derës shpis, apo e më qenë derën e shpis. Dhe e kemi një suf fazlijë. Në shpijem. Një ndekë, një të një oftim, pasaport. Apo? Kur dash për shpijes, ata të cilët e dinë se ti e besimtari, po e në kinu, ka një suf, e kja islami. Qishdo që ishtë hecë ishtë tja, dhe kujdojnë se kjo api islami. Qishdo që ishtë banë ishtë tja, kjo api islami. Ku që di se ti që ishtë busqesh, kesh, banë të ishka, njështë të tojnë kjo është islam. Dhe ti të marrë në shembu. Para Allah o Gjeleshanë, dhe ki ka pon, ki ka pon qështu. Dhe ti, që ke pasë tu? Tu që ke pasë? Ti e ti shumë mi që ke pasë tu? Por ama paracitja jote në publik është besimtar. Këzut një a fojtë pesë kona masë, dhe dzonë Kur'an. Në shumë në gjami, për i nabega e se anë ka thonën, dëshmoni për besimin e ti, për atë njëri të cilën e shifni që e frekuenton gjami, dëshmoni së është besimtar, që e frekuenton, e shifni të shkun gjami, në zemë në cjadina kërpuj, në shumë të shkun gjami, edhe të shkin dhe njëre trak, e ndron u dhen, s'ka lidhje. A i përsëri e shembo, edhe ndryshimi i rrugës dukush mujtët me gjiku negativisht. A po, për amarin, dukush e shef këtë për udhe, a i pite kodra, dela dhe poshtë, në fushtë të po. Në më shkojnë për okolla, po dojnë për ugo. Dikush mujtët me gjiku negativisht, pëse ti ka kodra? Mos ajna kur ndalesh që ndëgjosh arsivet e shohësh edhe nëna me pas ka u dhoti. Veç më shkurt. Ke parasysh? Gjithmonë njeriu duhet të mendojë mos me paraqit. Besimtari nuk paraqikon. Paraqikojnë ata të cilët kanë problem me besimin. Besimtari gjithmonë thot, do të vinë në përfundim. Kur? Në momentin kur do të ndëgjojmë arsivet atë tjetër. Ta shohim me vëllezër, na se dim pse ai ka bërë. Apo? Por ama, paracitja e ti është gjithmonë tërhece, këtë kanë qefë më bëllë siguraj. Kërsa i ka qefë Allah me qenë i knatër, s'ka qefë më bëllë siguraj kërkush. Se e ka një model, pikë, ka do menë më. Së ndronë për ditë modele. Një ditë një aktora, e këtoro, u, plak, dirë, shkoj, shtaj shka me më, hajde prapë që ki qetër. Hajde dhe ki plakët, dhe që hajde shtaj si ki qetër. Në s'kina me bëllë pun qetër. Na çka bën qert na duhet me bë. Pe ngjasem ka thon do të ishim një jo presimtarë duke u fut në vrimën e hardhucës, ju keni më ngajë të ju më hi aty. Presimtari ka dhënë një mend, model, model për mua, për Muhammed Ali selam. Në moment kur unë e paraqes Muhammed Ali selam, bash ai çka pas tjë. Dhe më atë paraqitën e fitoj knacin Allah dhe shanë ku shëtive se çish dalën. Me pijamën zoka kit kanë më pas tjë më vozi. Kret. Kjo është argumenti i parë. Përngjasimi i parë. Kush e di që bën lëvizjen e është tërheqëse. Kush e di a kesh, a është nervoz, a është interesant për tjetër. Arri me syze, arri pa syze, është interesant për tjetër. Qëndrëshmëria e rënjive në madhështinë e dejtëve. Pa më i parë një fejlë në tokë. Degët i ka shumë lartë në qjetë. Rënjët asajna ja mundsoj që mos me lëviz shumë, kras furtunave të ndoja ja mos me lëviz. Kras ndryshimeve klimatika ju përshtatët atë ndryshimeve të ndryshme. Por që ta ngejtet të cilat është kriju, edhe nëse ndryshojnë dhe një herë. Forca e saj që ndronë në kurorën në saj. A gjenakte ka forcen, pësa a gjenakte e frytin.
Besimtari, çka ka lidhje besimtari me këtë? Fuqia e besimtarit dhe qëndrueshmëria e tij e palëkundur është në besimin e thellë të cilën e ka tek Allahu Xhelaluhu. Rënjët i ka të fuqishme në to, pëse nga jo vjen. Vetë vetën e ka shumë largë, se për atje është njësë dhe atje beson. Të dyjat këta ku lidhen, rënjët e fuqishme, me zemër të qëndrushme, se ka problem se shka mujtën me thonë njërzit për ata. Se ka problem. A i te kalon, krejt provat e ndryshme, këtë klimat e ndryshme, krejt stuhit e ndryshme, pa marë parasysh nga cila anë vjen, edhe kur Allah e sprovon nga se e donë, a i din, po të me te kalon, heci. Kushe di sa sprovon, a unë e pejnaberi, sprovu ma shumë sonë. A unë dalë. Mushrikët e Mekës, ju e dini shumë mirë, hijri kemë para sa ditëve? Para nënë ditë. Mushrikët e Mekës, të këshilon të pejnaberi në Islam Mekës në këshbon shtetit. Nga fuqia e modhe që ato dëshin me i kriju për me sulmu, ata sulmon nga një nësë në nërët, e qënë me dine për me shetin islam. Lënë, me ke izoloj, rëjë që tonë, punë vëshme që tonë. Ndëlloj e fisëve tjera me i një meke. Që këto, në bunë, bon musliman, jo musliman, gjimës, cëllë, qashë. Që ka që nga krejtë? Ata i banën sulm, a e duroj sulmin dhe gjeti zide. A tje shkoj për me shtetin. Besimtari nuk ndalët. Nuk ndalët. Paraqitën stuhit e ndryshme. A e gjenë mënirën si më mbrojt prej atyre. A dini pse? Mbështetja është shumë fuqishme. Për nga vesa me nga thonë ti mbështetin në dhonë, më su ndalë. Më mbështetin në dhonë Gjeleshanë dhe me hinë në rjorganë, nuk ka mbështetin kjo. Nuk ka zgjidhje. Besimtari mbështetet në Allahu Xhelaluhu me qëllim që me pas fuqi pune. Filoni nuk ban, shumë mirë. Një nga dietarët e xhamatit Tebligh, e dini xhamatin Tebligh? Kredit në xhamatin Tebligh. Xhamati Tebligh është një xhamat të cilët veshën me galebie, edhe hecin në përkrit dynjon, bojnë dhe vetë. Janë turë, si bojnë keshë për kujët. Besimtari në përgjësisë bojnë keshë, po ato janë qësi stili i gjematit të cilët hejësin folin, ju folin diçka për islam, qohet, shkon minë gjami që jetër folin, dhe ju folin për rrugë, që ju stili. Nuk miren me aspe politik, aspe kur gjovi që. Kure kam pa njën nga lidera televizis islama, Hasan el Benna se ka dalë deputet në vitin 1933 në mbretrinë e Egjiptit, para mbretit Faruk, deputet, për me qenë pjesë e parlamentit të mbretrisë, i ka shku njëri nga ata matë mdhejt, ose kryetari i gjemat e të plik, dhe i ka shku, i ka thonë Hasan el Bennas, Allah i rahmë, Allah i më shirov, dhe ja pranov shë e dhëtë, i ka thonë, a njëse sjasën dhe qasën? Ka thonë, a nuk është politika e papastër? Hasan el Bennas ka kesh dhe i ka thonë, kush e ka bëtë papastër? Ka thonë, njerëzit. Ka thonë, këdo me thonë që vazamin tja sa është i pastër, ka thonë, do t'hin njerëzit dhe ta pastëroj. Dhe të ajmë nuk pastrohet vetë vetim. Dhe të me një të kush me pastrohet ta. A nuk ishte politika e papastrën për si? Me romjen i lafetit? A vetë u pastru? Jo, nuk u pastru vetë, u desh me sakrifiku. U desh dikush mu bo urë me shkel krejt, me sharët, në asë, s'ka problem. Besimtari, është në dishka e që disë shumë. A qëte për e tonë Allah u dhe reshamë mu? Dhe nga dashuria e te për dhe banë që dikush të sharët. Qyshbe, me të shajt dikush e të donë Allah, ti të shajt dikush të shajt dikush të shajt dikush të shajt dikush, ti të donë Allah dhe shajt. Po të po, i ka metrëve të dishka grimcat vogla të pa pastrëtis në trupin e vetë. A i duhet mu pastru, duhet me dalë. E për e qonë dikant të shajt gjithë ditë. A, e pastrone, jam e me vetëja. Që e si ka ato, e si ka ato. Ti e shonë, e merë nga përgoj, shpiv, në zelë sendet të cilat nuk je i sigur se janë qashtu. Por ti shpiv për ata. Ty thu fjallë nga më të këqia për ata. Për të cilat ti nuk je i sigur, ti folë filoni, he, shka filoni, shka he. A diti ti shka për ata. A e njerë, si ka ta numerit, ja, ke bo biznis më ata. Jo, a ke bujt dikun, a ke njëmet në një shpijen dhe një konvikt barë. Jo, a ke urtu dikun lartë ti më ata, e dhe zëspe njerë. Se njeti, i se njeti, ti pëse ke po gjamia. Se njeti,
Sta ka se edhe lumi Zot mu balafaqu me ata dhënë. I vjen si kuraj bokseri, ke po ushtron boks për ditë, ushtro. A ma jasë, jasë ka i në rinë. A i thot vetit janë bokseri. Ha i hip njera dhe nalë, këshire që shanë. Hip atje, këshire. Balafaqoj njere me ata të cilët për një me e ka një mi bokseri. E shë vete që shde. Ti ke ushtru. A ma edhe i gjithë ti ka ushtru. Edhe kur tipi shanë një nalë, nuk ka vëllaj, që ka shpelloj me që ka. Që jo, ati me minuta, ha. Ti lejnë kur duesh, a ma e nuk e le. E nuk ka. Për këtë arsye, besimtari nuk ka gjukon. Nuk ka mendim të keq, su e dhënë, mendim negativ për atjetër. Besimtari gjithmonë bazohet në shka? Në argumente. E kam po në sitë e vetë. Kanë ardhë njerës të besushëm, kanë dëshmu për ata. Besushëm. Pse ki i dinë sa ta janë besushëm, si pas perceptimit këti. Është i besushëm. Pra ma kështu, me folko të kotë. Aje kur folko të kotë, aje besimtari këta qeqe për atë besimtari janë disa stuki. Shpifje nga më të ndryshme. Shka ma? Se nga këtë jata. A ti atëherë halon ma shumë i e pëgaz. Halon ma shumë. Qohë. Që me ta dëshmu edhe ti se nuk ka qashtu si kur me nërë. Ose ati tjetëri ta tjetë, ka minu t'i shka për mu, po s'ka problem, allo është problem. Ti thjesht ma këtë njëtë mu situatë në vlejtë dhe është dhe, unë kanëm dikush që po më vajkan mua bejti. A u mërë? Dikush nga, s'po du njështë mja përmeni, jo që si ati jemi në njështë du mja përmeni, se që që palin dhe o të marrë mja përmeni, jemi si nuk ka të një farë. Kushe dikushe, kishë fillu me e shajtë hoxën, ramet linja, ku pasit. Ka, mu bon, ki njofrim, se, hali ftore, kundërshtoj njerëz e ti bon që i njofshëm. Thojnë, kishin një gazetar, edhe atë të gjithë të njefti, nuk ka në dojmë një përmën të imbe, kishin një shkrujt një tishka kishtonën, dalimi me sti dhe hove që sërë sa atë e ka njoft krejt tis një këkush. Të që kanë dalimi? Ajo është një farë analistë, një farë, një farë. E di vetën që shumë i madhe njësa kërkush, po s'ka lidhë, qështu i ka dhonë vetët për ullë të. Po, kjo dalimi me sti. Edhe besimtari, mes ati që ka shpip, dalimi janë shumë i madhe. Pse ki e ka da vetën më arritë në cina Allah dhe lëshanë. Kurse ti halasit e pa vetën se ti Allah të përdojë. Halasit e pa me quë hoti se ti e të përdojë për qështë negative. Gabim, gabim. Dobin e përheshme, na e di. Urma ka dobin, pite hurma, pite kohë si mrejnë. Druni, njerë e lunë rolin e pëjmës, e prek, e gjekë. Apo, gjetët, me ata mund t'esh me ndërtu shumë lloje të mobiljeve, të cilat janë shumë më të fuqishme edhe se druni jarë, të cilin e përdorë edhe Mercedesi për dizajn mrejnë. Dhe shumë e shumë sende tjera të cilat ju dini shumë më mirë sonë. Fruta, degët, krejt, shka ka? Prite, palma është një diçka e bukur se prite rroni gjithë shka i fritzohet asane. Gjithë shka! Edhe krimba që ka kanë një imrejnë edhe ato shfridzohë, është diçka interesant. Besimtari. Ku gjindët besimtari është i dobishëm? Ku tjetër? Pra, i dobishëm. Këshilla e ti, muhabeti e ti. Dikush, bile, kure shef ata, i njohë sigurin vetë vete, është maj sigur. Pra, në edhe kia ato. Pejgamberi alayhi salatu wa salam, kur e mure Abu Bekri, shok të udhës. Asë më kemi shku vetë. Shka jam për menja? Mirat që ka shku. Allah, asë kur kuj si ka ndodhë, asë kur kuj si ka mi ndodhë, ajo, vetë. Mala. Asë më kemi dhënë Allah, të isha në kapë, ta të me dinë. Usa. Pse më hitë së drejtë, hitë në shpërë, tipi shpërë, pse? Shpërë, pëse më. Siguria të njëri, dhe njëri u siguria të ti, besimi. Gjallë siguri, njerësit janë të knatësit në prezentën të tonë. Këtë kanë qëfë më shëqënë me ti. Gjithë shka shka banë ti është e dobishme për shëqërinë. Për arsivit se qëllimi jo të shumë i madhë. Qëllimi jo të është e kallahu zë leshanë. Ti bosh doktori shkencave, ti bosh shoferi mirë i autobuzit, ti bosh një qytetar shumë i mirë, ti bosh një biznesmen shumë i mirë, ti bosh. Shka dush banë ti i dobishme. Kjo bukuria. Krejt të ti është e dobishme. Krejt. Busqesha jo të është e dobish me ketë me kesh, ka e nga peke, që shtu rrish, fora ba. A keq ka e një që janë besimtar, a i kur kesh,
ti janin zemra, ti janin zemra sa e ka për njëve. Edhe ki këtan që të kesha nuk e dim se keshi. Besimi reflekton atë qeshtje. E parasysh? Besimi reflekton atë atë. Se ti knaqesh kur e shet i ka. Prezenca jote, një besimtar në një vend, e lu në rolin, i bashkon njëzit. Magnetoj, vin vetë taj. Psa i sënri, e di mëse sënri? Sënri e i vetë, e ke po shkon një indian për një vend, ose një kines, e ke po si ban dy shok. Vesh a shka i duhet interes personal, i duhet një njëri për qatë senjë që ka orta i këtu, edhe që me qatë që rritë. Besimtari për një një avë, një 10-15 veta vi ka përgohë. E di pse? Pse s'do me mihin vetë në gjenet e. Ti shkon vesh vetë me një gjenet, shka kish pas nevoj për nga mbera në Isram, mu që në kom, mi shtëngu të esha të rypa të ato krek, u bo hazër, dhe me dojmë i ftu njerëzit në Isram, shka kish pas nevoj? Vetë, në sosë, unë jam majdo është rellaut, qeqa të gjenetit të unë, në sosë më apetit, si të një marë, pojë të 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 Dikush do me ombër buk, di bon kanë qenë cikon, ma kredi dhe lejku, buk jam është me ombër, a do dikush me ombër, a s'do me ombër, i dami, shtu, bon, këtë grumë lakë. Shtu e ka, besimtarë, a i shkon në një vend pa një ufshëm, i thot një omit i kesh, dy qanë që isi kesh, ati të dalë pidele, ca di t'ja kthej e t'kesh mën, e u salë, da bina një qaj, ma për, pse? Ja mi njerë ja shfaq besim, ja shfaq a ëmbërsin dhe njeriu, kur të shiron mi bon ndër dikujna, nuk e këmishët, ja. A në shkon, masanena, për mështu dëshuria, e dhja, jo jo. Gjenë e parë të cilin a jep dikunja për me pas shok në gusht njetë, a jep atë që ka e hiti, ma, ma të shmush me nëmë, a jo është besimi. Për atë, besimtari se të kuzat e kërë, ja jep besimi dikunja. Besimin Allah dhe shalë me shkëtu. Kur t'a jop e këta, mas e këtë dënjon me të Allah, t'i s'ki për shkëm dhut. Se t'i e ki fitu anë besim, t'i e bo besimtar. E bu Bekri, radhi Allah anhu, grubo muslimat. Shkoj i tha për nga mbejt a njështë e latë u zëllatë, shka për që si a ime, ta ime njëtë si kur e jotja, për nga mirë, dhe unë, shka të bajnë të ti. Pse du shkoj i tha mbejt e këshire? Në një janë përfacu si pëllgurave nga dyshë në arabik, e këmë do bëgjitisët në dojnë, punoj njështë për mund. Ka të bajnë, që shta dajnë këtë sape? Unë falë e ku bonë më stimon e ma. Jo, jo, aj, e murë mbëlsin, e futin zemër, e po që janë shumë e mirë. Si ta Omeri, Abdullah ibn Omerit, Abdullah ibn Abbasit, Abdullah ibn Abbasit kështë qenit muslimat. Nuk e kështë jitu periudën kohore të mushrikve. Parasysh, kufrit. A jenë shifti, sikur nga që i shofëmi. Po, ma, ti s'ke jitu, ta shofë njerë qisham, pia dje me dojtë nena. Qisham, nëse kina shiju, sikur dikur s'ka ongër mollë as njere, ti i folë për mollën disa dhe do të zotin, qisham. Ka që njere, këshire qisham. Unë e s'di me ta kalëcu, sikur e ke po kur nuk ke shku në haqë dhe ke shku me po vizitin e njeri që jako në haqë, e la e s'di me t'i përcjeli emocionën. Ti i vetë, që isha kur t'a shof qapën? Kër t'i vetë, s'di që nuk ka s'ka lotra, s'ka fjalli, s'ka kur qapën, që shme ta kalëcu? Shko me lajta që shko shkime dhe, e shep që isha. Ani dë njoni që ka dhe shumë lotë, ke po shumë ma betë duaj me t'kalëcu, bashkë që këtu s'ka shka të. Omeri radiallahu anhu, kur i kalcoj kja Abdullah ibn Abbasit se unë që kjo meri, që kjo meri ma, që kjo meri që njerëse të shembu në këshin, o meri u ka muslimat, u ratu kre. Fuqi! Zonës një veki kruq. Pra e kam pas anë një zot figurme, e kam boj pa dhe, se kum pas të kaj. Ku jam mundu dhe kum hau? Që tash, dalimi, këtë në fillim atje, ignorant, dhe i ditur. Po, pse në besim fillim paraqitet ignoranca këtë në besim njërsejte, mas e fillon ignoranca dituri. Pse? Sa i vogën e ka kuptu sa ja gavim. Omer i mata ku i gavim mërma. I tha, Omer t'ja, për dole mërma. Fmi. Shku më besu të shka e hanga këndat, si kur t'a hajë shku shkonë mësa njëna. Omer i ka mërmi. Hala, Allah u Zeleshanë, unë nuk ne kishtë të zbit dritë në zemë. Pa besimi, që ka thonë? Dhullumat, erësirë, jo një, plëtë. A ka thonë, kuran Allah u Zeleshanë, kër e përmenë vërtetën, të të nërë. Nuk ka thonë, anë Allah, shumë dritë, asë dritë, një, s'ka të qenë, një, kja një s'ka, një. Ama, erësira, së durë, të li farë shenë, të li farë modeli. Si të sa da mundohet më të po pak me heshme, kjo një, e minit i kjo,
Por ama, kur ven kjo trap u kallu dritët, e ke pa për hes në presilë? Se kur gjon, trap kallu dritët, di qish me frim pak ma letë se i shesenet, për kur vjen besimi trap, o, ti dhe shë këmë bëmë, aha, kësha ka në e vërdejta, fillon me i pa sende, e ke parasysh? Edhe këtë ndëllësin, kur ti shof sende, kjo ha një ndëllësi shumë e madhe, s'ke mujtë me paramenduar, o shumë e madhe, si kur dikush s'ka pa, hiq, apo s'she. Edhe ven një doktor të ban një operacion edhe ndodh një qudit, dam pap ti qelsin, o ti du pap. Pa qudit, si kur Muhammed bin Ismail el Bukhari, a ti di Bukhariu? Qora kënë Bukhariu, s'ka pa. Kura kënë i vogën, fëmi, qor, s'ka pa. Në në vetë, gjithë mund e ka gutë Allahun Gjeleshanu që Allahun Gjeleshanu që jam mundësori të një vetë shërohë. Edhe në natë e ka pandur Ibrahimin a.s. Edhe jo rasisht e ka po Ibrahimin që a i ka sakrifiku me fëmin e vetë. Keni parasisht. Edhe Ibrahimin a.s. ka thonë pëse po qonë, ka thonë nëndër. Ka thonë pëse po qonë nëndës të Buhariut. Ka thonë pëse po qonë. Ka thonë po përmërzit a shumë se fëmi ato pa gjunarë. Po lujë bajnë hajgare me djallin tim. Bajnë hajgarë, që më thonë të gushit atë hes të anë e në gjezë, që kisë zëtën s'di ka me, nuk shetë. Thotë të shukë në gjume se gjallin atë është duke pa. Qohët pi gjumit kjo, qohët pi gjumit, andër, ke parasisht i në andër mund të shumë e basi e familje, ne, kërë gjohër pi gjumë në ndërë cikë. Ja dhe fillon në kamë, për pësos, adhe njërë, që ato sekunda që akenda ti në andër bërë, e një ta vete që shkishkon njërë një patë se kjo është këtë diska tjetër, kjo qërë për gjunit, edhe Muhammed bin Ismail e Bukhari, i thotë, vëni na imi jam të të pa. Në përësish, a jam djenja, jam të të pa. Edhe kjo nga kjo buku, kjo dashuri e madhe, ki gzim shumë i madhe, thotë, unë e kam e punu me duar dhe mija, sa e është rikjetim, thotë, kam e kep, kam e ndrejsh, kam e punu pundore, dhe ti, thotë, kam e të shkollu, dhe kam marë, prej atin, karavonin e pare, ka hip, dhe ka qunë Medine. Medinja ka qenë atëre të qendra ato e studimeve islamën, hadithet e shumë, po shumë sunë gjamine për nga ndërë. Edhe sot, sa djetarë të hadithet ka mbotë? Sa ka pasë? Si di? Bukharin a ka kush që nuk e di? Ata të cilët janë hëgjallar, shka si janë hëgjallar, shka din dhe shka zin, Bukharin krejt e din. E ka pasë dë njënë. Aje ka i du njërë që isha mësë me pa dhe që isha me pa. Kjo bukurinë. Të keqen është probleme të mirë. Po në është në diska e qërdiqme. E ke po që që apë? Dve mërzime hi bërja të natë, e merë një gurë, takë, urma. Së takë të një gurë ajo, urma tjetë. Besimtari ka së në vëndëna i ka thonë ku nuk e shëgjët. Jërmu kun bil haqër, tërmihin bil themër. Ka thonë pëhë një sikur pëjma. Ka pasë që një për tjetë. E cila gjuhet me gurë, rëva këthen me fritën. Këtë shajtë. Pekamberin a.s. i heske në për meka, dikush e shajtë. A dikush e shajtë. Në që amë gjithë vetë. Gruja më le hejtë. Dhe shajtë, shajtë. I dhejko, o, ti shkatrua. Shka si dhejko? Edhe dikush pisa halove, dikush me këtë i ka. Shka heqen dhe pekamberin, dhe kojë dërgore e allotë. Kënë me ti e ka. Tha, që kam këtë në me? Tha Muhammed, i lëvdruar, shatë të thonaj, shatë të thonë, tha të thonën, po i shkatruar. Se ka me një, sa të më dhe uonë, që të regamë të këtirë? E kur të thirish dikan, të cilin ti me ndonë se ajrë qashtu, edhe ajrë nuk ka qashtu, ajrë gjunoj, ajrë sej lovë, ku shkonë, ku shkonë, ku të me gjithë adresaj, ku shkonë? Këtë jetë të ti. Kur t'i dhysh dhe gujnë ahoj qafirë, ki falë për s'ponë në masë. Ose falët, dhe shkon fjallë a kjafirë të ka lau të leshanë se du t'bu konfirmu besimë, në t'i halabim adhën, a i hajnë gjenemë, shkon sëndekë. Dhe shkon atë jenajtë me lajke dhe qojnë atë jenajtë, a lau të gjenë atë nuk është e vërtejtë, sa i është prej muslimanë, dhe shkon të me qenë për besimtarë, për është një muslimanë. Ki lafi, dhe ki lafi, mund në zemër të ajshë e ka thonë. Ama në zemë, da? A e nëzirë këtë për besimit? Jo, jo, këtë se nëzirë për besimit, se dhe për këtë ka dashuri Allah shumë. Por ma gjunohë një këti lafit e ka hak. I ka hindër hak ati qëtë ka më përgjithë. Do të mi lipë halalëk. Se për ti e më thonë që e pa. Besimtari është a i cili i tojnë lafërëcija, ki aftën dhe të mirë. E shojnë. Shë ka thonë Allah shumë?
O idha khate do këmë gjahë i lumë të kallu selam. Kër i njërën të të vinë të forin dhe të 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 vitën, ju thunë një selam alikëm. Ska më rëmë, s'ko ti. Që kam vërë unë, më mërë, me ti, kur të qëtësopësh, kur të marrësh vetën me të mirë, s'ka problem, unë një një setur. Për shka të dush? A ma jo të shtaj? Shtaj që vërë vesh lenë. Se fundi fundit, ti të pengon besimi e një unë si person. Besimi, sa i reflekton shumë fuqishëm. Ti kjo është duke të pengu. Por të muaj. Unë si person, unë e ndryshota, vesë unë jam i vdekshë. Kam min, nuk i di, edhe 5 minuta nuk kam i rru. Të e vjeme lego i vdekshë, do të përti që ka që këtë një. A ma ka dalë edhe parë. Ha, e s'ka, ma, usë. Ha. Lehtësia e vjeles dhe morale të lartë. Shumë interesant. Palma, ke posë ashtë e gomë. Dejnë 30 metra më një. Ose më shumë. E gomë, shumë. E në rëndësishme është se frutat i ka qëtë natë. Nuk i ka këtë poshtë. A gjë natë. A i shifë? I këtë një poshtë. Ki zotënia, kur me hipa gjë natë, si du të shkolla s'kur gjo, ki drumi vetë e mundëson një hitë e frutat e vetë. Apo? I ti dhe presimtar, ti mund të shmullot deputet, kryetar shteti, kryetar komune, profesori ma imi më dënjon, fizismeni ma ima, rruga për me mëri të rritë e këtio shumë e letë, se ti në kemë endje ma, ti presimtar. Këtë kujtë në mëri të ti? Ti dhe nga me njërëzit bukë, shumë e thjeshtë, a da minë du të kari këtë barokë me mëmë. Unë si për në autobus. Unë... A ka klim të një? Nuk janë të qeshtje të cilat e shqetsojnë në simtarë. Mu konë ato prezent, s'ka problem, të edhe ati një. A ma mësë me qenë prezent. Nuk janë ato shkaqe që mund të me mbrengu mu për mecë për parë. Por, besimtarë është modest. Modest, një të gjitha. Rruga, ajo shumë lartë. Shumë lartë. Shumë. Aja kredor shteti, ti e hiqë kërkush, për momente, ti si e kurgjon. Po, që qaj shka sa kurgjon, ta i qetëri mundit me mëni shumë letë. Pse? Besimi është aji cilë e banat me mëni shumë letë. Jo diturija, jo pozita. Besimi, el imanu, besimi e banë letë me mëni. Pse besimi asë njëherë nuk të le mu bo me një ma. E Bubekri u bo halife, i muslimanve, shka këta i plau ka jetë kërku, ka pa. Po që ke përti në Saba, mas të majtë Saba e që ke kemi një shpi. O me re shifë në shka, ma me këtë këtë shpi. Dy vetë që ka e bojnë këtë mua betë në vdhezë, nuk anë zonë edhe Jusufi. Këta dy vetë e gonë Ebu Bekri dhe Omeri, dytë garantumë me gjenet, njoni kryetari shtetit, njoni gjykatës. Kryetari gjykatës, kryetar suprem gjykatës. Nën kryetar, vendoske për shumë sejnë. Që a i papresh, më smiju silë njerëzit në 500 metra në kruk, shtu më ishë, më smiju afru. Kështë këtë këshirë, kështë këtë mami të jodi. Kur diqë Ebu Bekri, diqë Ebu Bekri. Edhe kryetari musliman në zjetë Omeri radiallahu anhu, kryetari musliman, apo? President, apo? Parën në namaz sabaj që dhull imam, gjemati, trak, dhe selam, dhull pijamijës, dhe që në shpijet. Shaka bo me Ebu Bekri. A ishte 100% i sigurt se ki këto veç pun të mira ka bon, ti nga ora më ata. Ama i ka vdek, ama unë i nga ora me s'ka problem. Në bëjnë a gara për pun të mira. Kur i një mrejnë e pa një plakë, ta kisha ka mujtë me bojë, po bekë, ja ka fshin shpirë. Nuk kina të folë për dhe një ka të ndonë. Për jo të rheqë e vërreqë në dhe njerë, imi të folë për presidentin e shtetit. Shka ka bon, ta kisha ke shpirë, ja ka fshin shpirë, ti dojmë ja fshin shpirë. Më të poqë të shërë, pa jakë të një buka, një po një buka, se krapë të një dhe kërbarë. Një ditë, tre, si e këse në ratë, a një po kur të dovitë të shka të mëneka? Një ditë i thasë se krapë, sa kusha ma i mira, a i pari a unë. Si kalëzoj këtë që unë jam Omeri, a ja e Bubekri. Se ishte shumë i sigurë sa se Bubekri se kishë kalëzoj imë. Se ishte turpru edhe plaka se kishë hanë nërë buka, se presidenti, kryetari shtetit, emir e lëbuk mini. Shturpru. Vezë ajo mi bo i kram, i zmet. Tha, a i pari, tha, ma i mirë se ti. Tha, kur ma ke vdu bukën e ku marrë vesh, ja i ka vdejt. Tha, pse, a i se e dike që s'ka më dhonë, tha, e për tipke, masaj ma i kemë në alëmë. Aja kryetarë.
unë gomin e qashtonë. Kujdi? Si di? Zorë. Po të shpresojmë. Por ama, na. Të gjithë të kemi mundësin me një farsfere më ngritë. Dikush në besim, dikush po flasë, dikush në biznes, dikush në ndë një organizat, dikush në ndë një akademi shkencore, dikush në politik, dikush dikun tjetër, jep janë mundësin ata të cilët ti menon se nuk janë kërkush, letë vinë të ti, si për bukon, si për ti. Shumë e tjeshtë. Shumë të mira janë ato pejë. Në gjithë të denajtë, a disa rahat, trapë, se vetë i kanë drejtë zhru një që falë. Jo rasisht për nga meri ka dhe vetë shendu. Jo rasisht. Frullat e saj janë të shishme në gjithë dostinë. Kurma ka dimin të verës, pra kur t'i hajsh një sënë? Jo po, kur t'i hajsh? Na hajnë vetë Ramazan dhe që të kina mësimi ble, s'ko një vjetë. Një hongër edhe jeshtë Ramazanit edhe për Ramazanit të mira janë. Kur t'i hajsh të frullat e saj? Kur t'i hajnë janë tamë? Të pësen që të janë tamë? Janë të mira. Kretë hurmat janë tamë, po ndryshon ajo ëmbëlsia të cilën e posedojnë mrejnëra. Bezintar gjithmonë është i matur dhe jo i bezdishëm. Gjithmonë është i dëshirushëm i një gjithë. Po, gjithmonë është i dëshirushëm i një shoshëri. Gjithmonë është a i njëti, dimën verë, që aja, nuk ndryshona, nuk i ndryshon fëtira atina, se aja, besimtarë, nuk kam malë kinesë. Nuk ka pardar, ta marrë formën ujë në qisha pardarki. Ai është shumë korekt, është shumë i sinqert dhe është gjithmonë original. Dhe ka shije. Kështë është për një shpi, dhe do ma që një shpi, kretë në erë, në nëndot, dhe s'na ka ndot, në qëllë s'na ka ndot. Dhe thotë do ma që një shpi, unë në qa gjerë. Për në mërë ka thonë ullë që ati ku të thojë do ma që një mundë. Ti thë, jo, veç këtu jam mirë. Ti e mirë, unës jam mirë. Që mundet piqa ti shifët dhe lopin atona ku mundet me ka përcina të arë tjerë familët të zyret, atë asat asë kanë qef me pas, ti s'ki qef mirë pa. Që me njëtë? Besimtari ka shije, gjithmon, ku shkon ati i ndëgjon instruksion. Dhe të ullë shtu, ka ndërë. Unë letë ma ndërgu. Atë shka e pa për para, sigur, i sigur të mëse si jam e përgush, e ati jam, ti gutësh. Ti gutësh. Kanë qefë njerëzit me pasë në sotë. Shkon dikun me bëmë më abet. Je përre me kretë me folë këta. Jo është ki folë, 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 që unë i po di shumë. Po ti, këtë di. Aj ka shije, kretë ju jebë diqka. Pre kretëve ka dëshirë me ndëgju diqka. Se kretë ka dëshirë me përfitu për këti, dhe ki ka dëshirë me përfitu nga të gjithë. Me përfitu për të gjithë. Se ata mu të nëmjëdhon diqka tina që kise ka. Edhe i ndëgjon. Edhe përfiton nga ta, pejgamberi alayhi salatu wasalam e mori Abdullah ibn Urrejtit, i cili ishte një mushrik i Mekës, jo besimtar, politeist, i tha, ma ka zonë udhën shua në Medinë. A do në thotë se Ebu Bekri ose dikush pisavë në këtë i udhën? Zë të dojnë në biznis. Pse mori ata? Ekspert. Ekspert. I shfridzon. Na mëse ke neve, pa më prasë i shkam shtaj. Respektoj atë shkam shtë ekspert. Kur ti ishë me gjlisë, dhe njënë është ekspert për t'i qka, më s'kallëzo ti për ata, lejnë ajnë t'kallëzoje. Nëse ti di gramë në ekonomisë e gji, lejnë ajnë shka është ekonomisë, dhe më hajdo është t'kallëzo. Ki kallëzo sistemin bankar? Ki kur zdi në bank, asë kredit kartë s'ka? Ki më ki kallëzo që ishë funksionon sistemin bankar? A i zotë nija mujtë të bukon që ajnë ka paramendu sistemin bankar? Ki di ma shumë zaj? Ka problemi. Besimtari është ai i cili ka shije, ka aparencë paraqitjes, është i veçantë, sa herë. Këtë kanë qefë, më saroni, këtë kanë qefë me nejtë ma. Nëse dikur s'ka qefë me nejtë me ti, ta di që beri vetit mos. Lëvizje të kontroluar. E bukurat e palma është se ajo banë lëvizje. Po këtë lëvizje të shtrejmë ta ose kështu. Mirë po, nëse e ditë që e ka një drumë, kur nuk e banë lëvizje. Asë njëherë nuk i shqetson pëjmë tjera. Gjithmonë lëvizje t'i banë ku ka hapsirë të bëshme për me bo lëvizje. Asë njëherë në gushtime nuk banë, rritë. Nështë da ka qefë, ju ka të kryu trupin qatë mënyrë që me bo lëvizje. Por nuk e banë nëse ka pëngjesë. Pra gjithmonë është kontroluar lëvizje dhe veta.
i banë levizet i kontroluar, ju jep hapsire, nuk ju hinër hak kërkujnë. I tillë është edhe besimtari, ai është i disiplinuar nga format fetare përsa i përket marrëdhënieve me ata të cilët e rrethojnë. Çdo gjë tek ai është në kontroll. Asnjëherë nuk i ngrit zërin, asnjëherë nuk ju bën padrejtësi tjerëve, asnjëherë nuk jep vetvetes përparësi para tjerëve, sikur sahabët në njërën prej luftrave, kur ju dërgoj kjo uja, okay, shko të filoni se ai është më i etur se une, këtë ishin detyra. Shko të filoni, dhe deri sa në mini kreti i pare dhe kreti që dhe asonë inspektivu i dhe këtimi ti me ndo. Gjithmon një e për parësia të tjetërit. Asë njëherë nuk i hindër hak kërpujna. Asë njëherë nuk ka egoizëm, dhe simtari nuk është egoizë. Asë njëherë nuk shirë, veç une, të gjishtër pënena. Asë njëherë tona, se me ja po që kështu për tre kati një kaj. Jo, këtë kështu, këtë kaj, veç une, besimtari nuk është i tjilë. Besimtari gjithmonë në shiqon të gjithë, nuk ju banë padrejtësi, edhe kur e banë punën e vetë, mundohet asë kuj, mësë tja shkelje kamë. Asë kuj mësë t'i bëjë padrejtësi. Krasitët një herë në vjetë. Këtë pengë, edhe hutma një herë në vjetë krasitët. Edhe besimtari, a gjelat një herë në vjetë. Mujtët mi ndodhë një grafim. Një mujë Ramazan, pendet, mëshirë, Allah dhe shanë përse rinë zërë faqinat. Krasit që është. Dhe qenë pak ma i shpetë se i zgatëm të më abetë. Lëje të shumëta, e dini që kur më kohë shumë, ajo ma e mira, aqua të cilën e kam vjellë, për nga vera islam e duar dhe vetën me dinë. Kur më aqua, më shkurma ma e mirë, pra të dhe është edhe ma e shtrejnëta. Manja me, që do me hongër aqua, le të hajë. Po kështu është edhe besimtari, që si pas besimit të ti, cili herë forcohet, herë do psohet. Në ke pa besimit, dhe njerë shtohet, dhe njerë i hanë, i fillon me marë në përgojt i kanë, shajtoni tuqsim, asaj të tak i bëjmë pishma, o tjeve, ka dajër, bendove, Allah ka kriju pendimi. Ke pa? Ti e bat një gabim, tu go gabimin, Allah përseri ka kriju pendimi, dhe i bëjmë pishma, shku është besimtari, i lojlojshme. Dhe njoni me një vend nuk gabon, dhe njoni me një vend qeter nuk gabon. Mirë po kretë janë të gabushëm për posë pejgamberëve dhe me lajkëve dhe kretë, Allah që janë ka thonë kretë janë besimtarë, kretë kërkojmë farë, Allah që janë ka fajnë nga bimë. Që janë të lojlojshëm, dykush me një vend të shumë i fuqishëm, dykush qeter është me një vend tjetër i fuqishëm. Me gjitha, kretë janë të bëshëm. Panës nuk i bijen gjerët, që është interesant. Aso i thahën, nuk të mjë thapi din, të mas njerë nuk të kutë të mërë. A ke po të prune qërën vjetë, e, ta mësos, me të vesh delë. Vje pranë vera mund që të bukurohet krejtë. Palmës ndryshojnë stinat, ndryshojnë klima, aso i thahën gjethën, du të me i shurtu, me apkut krejtë atë gjethët e verëla. Po, por amë një asë njerë nuk i mi përdoke. I tila që dhe përshë, ajo është në lidhe të përheshme në Zotin e ti, je përëndimente, të gartë në pun dhe adhërim, ndodhë dhe njerë që të gaboj, për ajë minjë herë pëndohë dhe kërkon falje. Mirë po, ajë nuk dështon në kufër, asë një herë. Py besim dharë, qafir, zbonë, sbe ajë po. Ajë mund të dhe një, e rogë dhe një farë që ashtu, një farë sikleti, këtë njerë e këpo, kujton se veç ti të kam bon, ka ordili diplom për një krije. Këtë dënjoja mirë i kam punë, vesh ti atë ndohë këtë. Vesh ti të kanë kushtu dënjoja, edhe që që ashtu, trap, e mërë një të najtë, dhe mësë anëjna, pa, e pa që është ajeti kuranor, Allah dhe lëshanë dhe të kuran, uaj lejli i dha as. Edhe nata, ku në pizotron e rësire e te, për këtë, shumë, ajo as, disa djetarë kanë thonë, është e rësire e madhe, prodhon një farë zombi, dhe man, s'ka për kusht s'knatë, ajo ban zonë i ersirës, ajo as, edhe tipi ersirës ma dhe hez kamaturës, si të letë, u ba subhe i dha të nefës, e kur vemë në gjesi ti, ajo ban, për e qenësh, të hekët e si të letë. Por ama, nuk të shkondi, nuk shkondi të unë dhe ati nga më të keqët, më të fliqët, me thonë, mi me në qafë, atëm një matë. Bështetë është Allah dhe lëshanë në mu, dhe ndima pikspari taj, masaj nga kushtë ta qelë dherën për besimtarëve. Besimtarë është ai cili e qelë zemrën, edhe ai ta qelë zemrën, edhe që ka. Jo këtë njënë më mërë veshë. Ale. Mere Davut, e ka të këtë njënës.
Shqiptarë është drake një një lafë dhe kërku si ka dhamë, shofë të mëllë. Unë të jenë Allah. A me janë do tjerë të cilët, si ka thonë Imam Shafi'i, kur se në rrujtë në zemë për në gënde, e ja ka dhëve të kujtë qëtër, mu su i dhëmë që dhe qëtë që në ka rrujtë, e ka dhëve të kujtë qëtër. Se në ati i ka rëndu. Pra ma dhe mësimtarë, ku do të usosë, që kima apë, edhe ajë, si jelën në publik e ka sikur s'ka ndohë kur zhëmë. Së di me dhe mu, i së di. Se e fëtë jam dhe një. A i kejtë di. Por, është i besush. Nuk e frinera ka. Më ka gabu mua Berkani edhe shtaj ma me kanë za dejnë, ku shajnë? Se njëft një unë e një, po jo me sërish njerë ka gabu. Arsje të, ka gabu. Ama ti ka gabu. Për atë tjetëri mund të më kanë sahabe, po ti thot, a ka e vlion dë një, po, që? Për ti ka gabu. Këtë okej, okay, falj. Nëse të ka gabu ti, mëse bënd të keqë për ata të cilët kanë mendim të mirë për ata. Mëse bënd të keqë të ato. Pse ata hëllë kanë mendim të mirë për ata. Por dhe sa ti nuk e i bindur sa ajë kaponi ka pepë shumë shumë dhe mundet me dërshu shoshrin, atër e shkon ati vjo të rheqë vërrejtën, anë të shka tjetër, a është i ume dhe në shëria. Por ama, për ti nëse keni pas një farë, një pizdu me balirës. Ndohë ka dhe njerë, edhe biljani dhe e bodheri o i vdu. Dhe një sa u quë e bodheri tha, bave ti birin në zezë. Në në një shkajtë. Sahabi, pa në ato njerës dhe janë ka, pi lukure, pi miqi, pi kucime, pi gjarë, dhe ato janë ku njerës. Bilali shkëti për nga me e tha e bodheri më ka shkajtë në. Së në kështë gjeshe e vogën, dhe të ndike keqë. Shkoj për nga mërë e sami i tha e bodheri tha, në zemrën tonë dhe halë ka gjurëm dhe ignorantës, halë t'i se ka pasur zemrë. Shkoj e bodheri, kire që shkëti shkoj e bodheri, unë që i kërën kërën për dobi. I tha, o Bilal, tha, në i kamën tonë dhe bi kokën time dhe heke atë keqë. Ta asë njëherë tha me kamën time nuk e shkëti atë kokë që i bia dhe unë sështë. Kja nga pa i matë shkëm. Se ki nuk shkoj mi kalzoj këtë për tine, shkoj kalzoj atina që mundet me këshillu për mirë. Jo atina shkoj mërë të unë, ajde, këtë dë njërë të këtë, ajde, të bon. Jo, shkoj kalzoj ati, i cili, mi njëherë reflekton pozitivitet. I tha ati, ke nga bu, po aje e dike shumë mirë se të ndëzion. Edha e mund mesajë ka nga bu, ose shkon këshillon ata, a Biramiti më nga thonë të laftron. Ose shkon e këshillon e Biramiti, ose dhe më thot mua e këshire. Nga po për njerë këti, falje. Në mendimi i mirë i besimtarit, ajo energjia pozitive që i reflekton të ti, po për një më falj, po në ajo pak ajo, një më falj. Po vesh po të kandoj se vada me me pak si zonë, po ka përcen. Nge pa qështë, ka përcen, qështë. Edhe ka përcen të një. Besimtarit e gjithmon, ajo i aktiv, i aktiv, që nuk i zmadon që në, i zbogjon, si rrim, si pandavë. Dvogën e ka ndihë më abetin, mundohet hala ma shumë me zvogën. Nisen të mire ka një dvogën e mundohet me zmalu, se e mirë. Vashtoj e dashurinë dhe atire tjere që të fillojnë të apaket të mundë. Dhe pas taj, unë arë, që të është të lepë. Tu është një ndodhi, të cilin jam mundu mi përmenë që si e kam paracit edhe profetet për para padën, për shumë, drudin e padën, se nuk është rastësisht, rastësisht se pejgamberi alayhi salatu vesselam e ka krahasu besimtarin me këtë dru. A kupton? Edhe pastaj shifë se Lukmani i tha një ditë djalit të tij o Birim, gjëja e parë që duhet të arrish pas besimit është një shok dhe mik i ndeshëm. Kjo pasi miku i mirë dhe i ndeshëm i ngjan palms. E po? Si ka këtë të elementë. Pastaj Imam Shabri e rëfense Cezari Romak i shkoj një letur Umerit në Hatabit ku i thot delegatët e mirë më kanë treguar që ju keni një pemë të gjatë si veshët e elefantit ku e ku e thot? Do dhimi, që është gjindë të thot në për libra tash nuk kemi kohë në shakret me litu të lezonja veta veç të shpet e shpet edhe e lezonjë si cilë që shpashet është edhe një Ebu Hatim e Sigistani Zotë i më gjërët në libre në ti Palma Ka një libër, komplet, me këtë emër. Thot, Palma është zonja e të gjithë emër dhe ajo është krijuar nga bajta Ademit a.s. Fjallët la ilahe illallah, Zotë i ka shërbëllur me këtë pejmë. Zotë i thot në Kuran, val, a nuk e shikni dhe si Allah e para tjetë, fjallën e mi, fjallën la ilahe illallah, pra është fjallën e mi, me pejmën e mi, pra, kjo është Palma, e cila rrëgjët i ka forta në tokë, kuse degët nga qili, në lejën e Zotit të saj,
pema, pra palma, një fruta në çdo kohë. Pra palma u tregon shembuj njerëzve që t'u avën veshin. Ashtu siç është fjala la ilahe zonja, çdo fjalë tjetër, ashtu edhe palma është zonja çdo pemë. Do të thonë ke ka shkruar në parafonin e librit të vet. Lusë Allahu dhe veshanu që t'ju shpërblej për kohën të cilën e keni ndarë, për minuta të cilën e t'u amora. Lusë Allahu dhe veshanu të na bëj besimtarë si palma. Jemi ata të cilët në çdo një pjesë, në çdo një situatë tjetër do të përfitojmë ashtu siç ka thënë. Dhe do të jemi të dobishëm për shoqërinë ashtu siç na ka mësuar Allahu dhe pejgamberi i tij. Dhe do të mundohemi që në çdo një hap të jetës të mundohemi të arrijmë kënaqësinë Allahut dhe shan. Besimtari arrin xhenetin me një plan dhe e humb xhenetin me një plan. Mundohemi që na në çdo një vepër, se ne nuk e dimë se në vepër do ta fitojmë xhenetin. Të mundohemi të bëjmë vepra të mira, të jemi të dobishëm për të tjerët, të buzëqeshur dhe asnjëherë agresiv dhe të hidhruar. Ti largojmë mendimet e këqija që kemi për zemrën, ti përqafojmë vëllezërit tonë, do të jemi ata të cilët do të kenë dëshirë njerëzit me ndërtim. Alhamdulillahi rabbil alamin.